Sportistët shkodran të taekwondos vazhdojnë të regjistrojnë rezultate pozitive, jo vetëm në gajat kombëtare, por edhe në ato ndërkombëtare. Së fundmi ekipi Vllaznisë ishte pjesëmarrës në turneun ndërkombëtar Podgorica Open 2019, një aktivitet ky që tradicionalisht fton në gare ekipe të rajonit. Edhe pse konkurenca mes mbi 300 sportistëve pjesëmarrëse ishte mjaft e madhe, duhet thënë se 12 sportistë shkodran ishin ndër më të mirët e turneut. Plot 10 medalje shkuan në përfundim të aktivitetit për to, ku spikasin medalet e fituara nga Kismete Sykaj dhe Sitgen Galica. Sykaj ishte konkuruese në peshën deri në 49 kg, sportiste kjo që krahas titullit në peshën e saj në bazë të votimit të përgjithshëm të gjysëtarisë, mori pikët e duhura, duke u shpallur si sportistja më mirë aktivitetit në kategorinë e të rriturve. Sportisti tjetër nga ekipi Vllaznisë që meritoi medaljen e artë ishte edhe Sitgen Galica, që duke konkuruar në peshën deri në 80 kg, i mundi të gjithë kundërshtarët me diferencë pikësh. Përpos dy medaleve të arta, ekipi Vllaznisë arriti të siguroi edhe 6 vendet e dyta, duke merituar 6 medalje të argjenta dhe 2 të bronzta. Nga turneu ndërkombëtar i Malit të Zi, taekwondistët shkodran do të konkurrojnë këtë fundjavë në një aktivitet të kategorisë së fëmijëve që zhvillohet në Tiranë. Një kampionat ky ndërkombëtar ku do të marrin pjesë 30 sportistat të Vllaznisë. Menjëherë pasi aktiviteti, do të jetë kampionati kombëtar për artet marciale të përziera, ku nga Vllaznia do të konkurrojë një sportist në peshat e rënda.